Vetëm 10.000 shqiptar durojnë gjak. Për të plotësuar nevojat e vendit ton, do të duhet të dhuronte pothuajse dy fishi këti numri. Por në Shqipëri duket se sensibilizimi për dhurime është shumë i ulët dhe vështirësitë në qendrën e gjakut ndihen sidomos në dy muajt e fundit të verës. Ne, që t'jemi të mjaftueshëm vetëm në masë eritrocitare, në qofë se do të mundim të kemi rreth 18 durime për 1.000 banor, ne do të arrim objektivin tonë të mjaftueshmërisë. Nëse do të arrim 25 durime për 1.000 banor, ne do të mund t'jemi të mjaftueshëm në gjak dhe në komponent gjakut. Për vitet e fundit, mjekësia ka pranuar edhe faktin se të dhurosh gjak nuk është vetëm humane, por ndimon në rigjenerimin e ti, për mes nëzitjes së palcës kurizore për më shumë qelizat të reja. Një burë mund të dhuroj deri në 5 herë gjak në vit, ndërsa një grua 4. Dhënja e gjakut i bën mirë edhe organizmit të njeriut. Edhe ka diçka biologike, edhe i bën fiskultur, edhe palcës së kockave, dhe është krejtësisht e padëmshme. Mjekësia alternative njeh një tjetër metodë për të ashtuquajturin pastrim gjaku për mes metodës së kupave. Ndonse është përdoru që në lashtësi, edhe në kohët e sotme, ajo trajton një sër së mundjesh. Duke filluar nga reumatizmi, nga qarkullimi i gjakut, nga smundjet e stresit, domthonjë që kanë njerëzit, të gjitha këto dhe shifet që është një efekt shekimi i syve. Kjo realizohet domthonjë me dy mënyra, me kupa të thata dhe domthonjë që janë pa prerje dhe me kupa të me prerje. Pritet vetëm pore lëkurës domthonjë hapet, nuk depërtohet në thellësi, vendoset kupa pastaj dhe marr një pompë të posaçme, domthonjë bëhet thithja në mënyrë graduale, jo traumatike. Gjatë një durimi, sasia e gjakut që japim është maksimumi 450 ml. Dhe distanca nga një dhurim tek tjetri jo më pak se 8 javë. Sasia që dhurojmë zëvendësohet brenda 72 orësh si volum, ndërsa për qeliza do të duhen 3 javë.